qytetarë të Prishtinës besoj të gjithë, e kam po që është ndërtesa ma e lartë në Prishtinë, ku kur 33 kate mbi sipërfaqen e tokës. Pal investitorëve të huaj që janë nga Shqipëria, kemi marrë guximin dhe kemi fillu të investojmë. Kjo që kjo ndërtesi ka 369 apartamente, ka dikon 82.000 metra katrorë. Banim, qarët e 1.000 metra katrorë që në tektare dhe janë 7 katë në tokë që janë parkinge, depo, po në në ka fantastike, si s'ko shenë edhe vetë. Projekti e kam po kompani italiane. Dere 11 pikë balë e përbalon tërmetin. 11. Është nuk besoj që ka projekt në Kosovë që e përbalon 11 pikë balë. Tam që për cilësin, për garancin e tërmeteve dhe kundrazjarët, fasada kundrazjarët është e përbalushme. Gjithë shka janë parapome. Shkurt me në tonë kjo kome qenë ikona e Prishtinës. Janë ndemjet, ndryshme e ndroja dhe ftofje ndryshme e kanë. Ta qytetarët e vjetër Prishtinës e vlerësojnë këtë investim që është bërë se kjo nuk ka me ndodhë më kështë. Dhe tonë po flasim për mira parkinë. Mira parkinë, është para po ta 7 katë në tokë. Një 16.600 metra katorë, një katë e ka. 6 katë e ke qendrë traktore, që 4 katë e pare të tjenë lokale, kështë biznes, dhe 2 katë e fundit të jenë për zyre. 157 metra katorë apartamenti ma i vogli është. Jenë vomat të mëdhaja, saloni madhë. Jashtë standarteve që marrojnë tjerë të urbanesën në Prishtinë. Të kemi nga diaspora, po kemi edhe vendorë. Ka edhe vendorë që kanë bërë. Është maj modin në Balkanë. Ska asë Serbias, Shqiprias, asë Greqia. Një objekt që të është këtu, në është privilegjë, për shumë arsye, për shumë. Do të kesh një mini qendër tregtare, një qytetë e vogël është, që janë para po me gjithë shka deri në edhe një barnatore, një mini spital që janë parapomeve, parashikohet me qenë. Gjithçka. Pra po flasim këtu për një qytet të vogël. Po, një mini, mojnë a mi dhonë lirët një mini qytet që i ki gjitha. Po, dy qytetet, më dhonë, janë... Kaçaniku, Honi e Lezit, pra ma shumë ka banorë. Po, banorë dhe në kësë atje. Jemi mësu zakonisht me pa storje dhe materialet të cilat flasim për zymëtësi, për probleme të ndryshme që ka këtë vend, për korupcion, për krim, por rallë herë shohim storje të suksesit, storje pozitive, të ndërtimit këti vendi, të zhvillimit këti vendi, të ndërtimit të infrastrukturës, të objekteve moderne si që jemi sot këtu në objektin e ndërtum nga Alba Group. Kjo objekt, shumë qytetarë të Prishtinës besoj të gjithë, e kam pa që është ndërtesa ma e lartë në Prishtinë, ku 33 kate mbi sipërfaqen e tokës, por nuk janë që kanë hipur, janë gjithë këtu sipër dhe nuk i din detajet për këtë objekt. Për këtë arsye, këtu e kemi pronarin e kompanisë Alba Group, zotin Sheref Ramuka, i cili do të na flasë fillimisht për guximin se si ka guxu me hy një projekti të tillë në një vend si Kosova, si Prishtina. Mirë se keni ardhur. Unë, siç thënë në fillim, unë jam Sheref Ramuka, nga Hani e Lezit. Këtë projekt na fal investitorëve të huaj që janë nga Shqipëria. Kemi marrë guximin dhe kemi fillu ta investojmë ka çdo vite. Por fillimisht nuk ka qenë shumë e lehtë, por gradualisht ka qenë një sfidë kohëgjo e madhe dhe ja kemi arritë sot, mi a dalë jashtë sot ku jemi në katin e 31. Këtu jemi pra katin 31. Kati 32 është e më lartë. Kjo është një lloj penthouse që shpeshin edhe vetë. Kjo që kjo ndërtesi ka 369 apartamente, ose banesa, që i them na. Ka dikon 82.000 metra katrorë. Banim,
qarët e 1000 metra katror qendër tregtare dhe janë 7 kat nën tokë që janë parkinge, depo dhe depot për ujin, pujin e pishëm, për trafo, generator, gjitha elementet janë futur në tokë atje në katin e 7. Katin në sipërfaqen e tokës. Këtu ku jemi po thoni se është një penthouse. Po, një penthouse, keni lënë një penthouse, që janë dy penthouse, që janë dom. Po. Duket bukur, duket gjithë Prishtina, domethënë po në një kohë fantastike, si shpesh qenë edhe vetë, kështu që tash edhe kamerat, mund me po një gjirë, me po... Po qap... si ku zëndi kush me orë me jetu këtu, në katin e 31, apo në katin e 33 atje, sepse janë disa parametra që duhet me garantu që dikush me orë me flajt këtu, kur dihet që termete, zjarri, problemet kuptoj. Të ndryshme, apo fatkeqësi natyrore që munden me godasin gjithandaj munden me godit edhe vendin tonë. Qysh e garanton ti një blerës, një qytetar i cili vjen këtu dhe thot po un po jetoj me familje këtu pa frikë se mund shëmbet kjo ndërtesë. Ashtu edhe çdo blerës ose që jam interesuar që vjen me ble një banesë të bankit pyetje, kështu që projekti e kam bë kompani italiane. Edhe janë parapome me statike me gjitha, se unë po flas cilësinë e inxhinierit, arkitektit, po si jam as inxhinier as arkitekt, kështu që deri 11 pik ball e përballon tërmetin. 11. Është nuk besoj që ka projekt në Kosovë që e përballon 11 pik ball që është nga tërmeti. Kështu që sigurinë markat e betonit janë të testuame së cilën pozicion që kemi bërë, i kanë testu markat e betonit. Hekri është një lloj hekri që e kemi marrë nga Bosnia dhe nga Greqia. Jo se ka hekër që kanë edhe në Elbasan që janë që bëhet me mbeturina, që ajo nuk ka qenë e pranueshme. Kështu që edhe hekuri, edhe betoni, edhe gjithsa është me cilësi shumë të lartë dhe normalisht janë kontrolume, kupton, çdo herë, çdo betonim, çdo çka ka pas. Kemi pas në bikëqyre, që bikëqyre ka pas dikon rreth 50 persona, shemë, që nga kanë përcjell me foza, deri, ku kemi arritu së qmeshë. Zakonisht, ndërtuesit, jo veç këtu, po në shumë vene, kur ndërtojnë projektet e tila, vetë nuk jetojnë në një projekt e tilë. Cila mund t'jetë arsyja pse nuk shkojnë, nuk e dija keni ju, keni nda këtu për vete, apo nuk keni nda, por a jeni ai që kishit jetu ju me familjen e juaj këtu në këtë ndërtesë kur shihet që është mbi 100 metra lartësia? Dëgjoj, nuk besoj që nuk ka një ndërtues që s'ka dëshirë të jetë këtu. Kështu që edhe unë kam shumë dëshirë të jetë këtu, edhe do jem pjesë e këtij kompleksi, këtu mendoj do të banoj, do të jetoj, edhe tam që për cilësin, për garancin e tërmeteve dhe kundrazjarët, fasada kundrazjarët është përbalushme, gjithë shka janë parapome. Thash pra për flasë cilësin e ingjenierit ose të arkitektit, së më takon mu, por qak jemi si ndërtus, jam informu për çdo detaj që është fut këto cilësia është shumë e lartë. Për që ta dhe çmimi në treg është dalon me banesa tjera, kështu që ajo e arrit kostën, se cilësia e materialit. Prishtina ka qenë gri deri në vitin 1999, po edhe më vonë. Ka qenë qytet i zymt. Do thon me rrugë të ngushta, me objekte këto që janë, pra, të stilit të Jugosllavisë apo në përgjithësi të lindjes. Çfarë stili është ky? Tash që është vendosur edhe përplaset me një kulturë të mahershme, kjo kultura tashme moderne. Unë shkurt me të thonë, kjo ka qenë ikona e Prishtinës. Tashmë është bëj ikona. Po, është përfundim edhe fasada, jemi vështë 70% punimit e në kryme, tash kemi po dhe më rana që janë të kryme muret, me knof, të vojë mandarjeve, janë nëzemjet, në dyshe me, e ngroje dhe ftofje në dyshe me i kanë, në dhe 70% punimit janë përfundume, kështu që kësi investimi nuk besoj tash për tash që do të ketë një investitor privat si që janë këta që i kanë investu dhe i tash.
Nuk po duhet tinglu si fashist urban kështu. Po jeni katunar, sikurse edhe unë. Shumë bile. Dhe vini në Prishtinë, në kryeqytetin e Republikës së Kosovës, në metropolin e këtij vendi, atë sa quhet metropol, dhe ngritni ne si lloj ndërtimi, çysh i bën mundi juve ky fakt kur dihet se këtu ka shëlit vjetër. Po. Që kanë jetu në ato rrugë me kaldërm, në shpia, me qërpes, në që shumë prej ty në kanë nostalgji për atë kohë, dhe kur i shojnë objekte të tila, jo si kur ky, po në përgjithësi, thojnë, u shkatru ky vend, e preshen Prishtinën. Katunart. Po, që shqipon më një juve ky fakt, edhe e keni prishë Prishtinën, apo e keni ndrejtë, sepse nuk janë rrugicat me kaldërma, nuk janë ato shpitë, e top hones po, aty në pjesë. Që shkanë desh, ka shërlit, po. Po që na, faktikisht, jemi katëndar, jemi, sinë më zonë, anë e të lezit atje, marë në Prishtinë, me morë guzime, me ndërtu këtë objekt ka gjigant, kështu që na jemi një familje që e kemi... Për ju po flasë, nuk po... Unë, pësënë, unë e rrëllë për një qyteti ku prodhot qimento, ja? Okay. Fabrika qimento që është atje Sharcemi, kështu që na vetë kemi qenë nga fillimi, deri sot ku jemi një morë vetë me qimento, me prodhime betoni, me ndërtime. Në fakt aty nisë edhe historia biznesit juaj, në hanin e lezit. Po, hanin e lezit nisë historia jonë aty ku kemi fillu na me qimento, me trektip. Merë qimento, kemi të shpërnda, kemi shqitë na për qytetet e këtë Kosovës, si para lufte, si mas lufte. Tani jemi bo prodhus betonit, kemi hapë edhe fabrikat betonit, në Prishtinë. Tani kina fillu me ndërtu, edhe kina investime dhe tona, dhe vetërnike, gjithë ka që bëjmë ndërtesa ma të vogële, jo si loj i kësajna që është këtu. Kru që besoj që këta qytetarët e vjetër të Prishtinës e vlerësojnë këtë investim që është bëse kjo, nuk ka me ndollë më kështu, nuk besoj që do këtë si investime. Ju besoni që kjo do tjetë objekti ikonë e Prishtinë dhe për shumë vjetë nuk është që ka me dalë diku është me ndërtu diska që ja u kalon juve? Në këtë loj kriza që shpëshirë, që shpëshome edhe vetë, që jemi... Së po flasë për tash, po edhe për një periudhë. Për e, për tash nuk e di, nuk me i të tash, për tash nuk besoj, nuk kome pas mundësi, dhe janë, është investim shumë milionëshe, investim shumë i mirë, shumë i malë, me cilësi shumë flarta dhe nuk me ndoj. Sa vjetë besoni që do t'jetoj kjo projekti i ju i masi që ju, unë, nuk do t'jemi në këtë botë? Zote e dinë këtë punë, nëse ndodhë nëj vulkana, nëj kiamet që thënë da se përndryshë kjo është me mjë cindra vjetë kjo është betoni. Historikisht që kam mësu për ingjinerë dhe prevojës punës, veç vjenë qdo vjetë të furcu, nuk vjenë të dopsu. Për shta bon, objektët bon me beton, nuk bon me konstruksione metalike, se me konstruksione metalike ka një fatë që fillon korizioni, ajo, e ka një afat, kjo s'ka afat. Do të kthehemi të flasim për objektin prap, po më intereson me fol pak për Prishtinën, për qytetin. Kur e sheni prej këto, e sheni për ndërtesës të juaj më të lartën, dhe e sheni, në fakt, po e shoh edhe unë për herë të parë në këtë formë, unë e shoh një lagje, që ka qenë ikon për para, pejtoni këto, që tash është shumë e shëmtume. Dhe me thonë, ndërtimet janë pa nëjë, arkitekturë të mirë, janë të përzi me shpitë, ndoshta shumica janë të ndërtu me paleje, nuk e di kështu. Ta shkori shë prej këtuit, e shë këtë lagje, ta zëmë. Qëka kështë të baju në të? Unë e kështë atonë, do të me prunë në tarmë një kryetar katonar, si puna ime, edhe me dalë, me fillu, me bo një plan urban, me ndërtesa ma modern, ma të larta, me qenë ketë një loj fasade, jo, një ndryshe, propozimi jemë kishen kjo. Kjo që duhet, qështë që është talë në këta duhet shkatë. Ne kemi një kryetar urbanist, që logaritet për urbanistave më të mirë që ka kjo vendë. Aj qytetar është. Dhe me të katunarit. Shako, pa, katunarit. Gjithë kjo si përfaqe që është këto apartamente, këto logaritet që të ketë shumë automjete, shumë vetura. Ndërkohë që rrugët nuk janë shumë të gjera këto, me blokim rrugësht. Kretari... Qysh ka me ndiku kjo në trafiku në përgjithshëm, kur dihet se mund t'jenë mira automjete të cilat hynë e dalin nga
ky objekt, ky kompleks? Kryetari vetëm ka fillu zhërimin e rrugëve, po mundohet qa peshon, po mundohet, vesh e komplan. Ka fillu me zhërimin të rrugëve, kështu që na mendojmë që 2-3 vite do bën zhërimin të rrugëve, nuk do ketë probleme. Pra, do të ketë ndikim kjo në densinë e komunikacionit, jo. Tu e pas parasysh numrin e madh të automjeteve që gravitojnë këto. Ka shumë parkingje, kështu që nuk ka nevojë ne pa probleme. Ka shumë hyrje, i ka 6 hyrje parkingje, kështu që nuk bllokohet. Është kjo ka bllokosh kjo futet në tjetër, kupton? Nuk jesin veturat në rrugë që me bllokojnë komunikacionin, kështu që me çemi të parkingjet të sa parkingje janë në këtë kompleks? Këto dy objekte. Nuk e kam afërsisht në folje kot, kështu që vesh janë dikon 12.000 metra katror. E ke dukon 8 metra katror dhe 12 metra katror për një makinë. Okay. Këtër të me më me përpjesu që ta për me anëzirë sa parkingje janë. Do me thonë, po vlasin për mira parkingje. Mira parkingje, është para po ta 7 katë në tokë. Një 16.600 metra katror një katë. Herë 7, ta do me më me pjestu, me nëzirë sa parkingje, se kam shivër në sakt parkingje. Gati shumicën e automjet e qytetit, po mu i kanë me u parku të këto. Ta është 369 apartamenti ki. Pra dhe zgjidhja problemi të parkingjeve nuk qenë ka shumë e vështirë në Prishtinë, vetëm duhet investim. Investim normal, pa tjetër, po janë para po me gjithët. Asni penges nuk bën këj projekt për komunën për qytetit. Për qytetit, s'ka shumë. Nuk ka efekt negativ. Janë para po me ta. Për shta jemi futë qëtë kanë tokë. Po, pjesa tjetër është qendër biznesi, qendër trektore. 6 kate e ke qendër trektore. Kështu që 4-4 të pare dhe t'jenë lokale, kështu biznes, dhe 2-4 të fundit dhe jenë për zyre. Kështu që... Nga cili 4 kësipë fillon ndërtimi, fillon hapsira e banimit? Nga 4 i 6. Nga 4 i 6 dhe sipër. E sipër, ka, ke. Sa apartamente janë këtu edhe metri katëror si përfasja ma e vogël në apartamentit? Ta shënë, 369 apartamente, 157 metra katëror apartamenti ma i vogël është. Pse ka së të mëdhaja? Mu më interesan, besoj edhe shikusit të interesan, pse ka së të mëdhaja janë apartamentet? Ta më herët, kjo është ikona këti qytetit. Këtu apartamentet dhe jenë për njës të kategorisë pak më të lartë, që kanë mundësit pak më të mëdhaja dhe do në komunitetë më të madhë shama. Për njërë që kanë pare i bjen kjo? Që kanë pare, që janë të qmime pak më ngryshë, me më në bajtë akome që pak më e shtrejtë, jo si banesa tjera, kështu që përst janë dhoma të mëdhaja, janë saloni madhë, këtën, qësë shka banjo, këti ki, jashtë standarteve që marojnë tjerë të banesën në Prishtinë. Të nisim tërë pak për, si me thonë, shërbimet për cilëse të domosdoshme për objektin. Qështë e a ujtë? Po. Sistemi më cilësit nuk e ngrin ujnë, nuk e sjellë sipër. Qështë është e regullume? Janë para po gjitha këto. Janë ketë para po me janë me pompa. Me pompa që asë keme pas problem për ujë, asë problem për kanalizim, se qitha janë para po me pompa. Me pompa. Po, janë rezervuar të ujtë poshtë, nga rezervuar ujtë tani del në kanalizim edhe vazhdojnë. Këtu duhet, nuk besoj që nisë dikush ka me ardhë në altë, për me ardhë me jetu. Sa ashensori ka njoni? I ka dy kullat, i kam 15 ashensora. 15 ashensora. Që është një. Kemi probleme energji elektrike? Absolutisht, janë para po me generatora 24 orë. Jo vetëm për lifta dhe për drita, po për qëtë banusët. Në me thonë, nuk ka ndërprejet e energjisë, ko pavarësisht, në të këtë qytetit, po bjena tje, po këto janë para po me që nuk u zonë mundohë lërrimë këtë. Përveç këtë në arsye. Ka probleme tani me ujën e me gjitha lini probleme tjera, për që ta janë para po me rrima nuk u zonë mundohë 24 orë. Me mbikëqyre, me gjitha nevojat që janë pa tjetër të obligushme, janë para po me këto me qenë. Njona pej detajeve ma të rëndësishme që ju interesën njerëzve, besoj është qmimi. Sa kushton 1 metër katëror i
i apartamentit në shikosh, në këtë... Qmimet, qmimet tash për tash janë dykon 2300 euro për metrë katra. Kërë që, që dy vitet e fundit, vjetë dhe si vjetë ka po shqitë kohë gjëmijë, kena kanë jetë shumë, shumë janë shqitë, kërë që kena 60% më me thonë që janë, janë shqitura. 60%? Po, janë shqitur me kohë. Kur shënë blerësit kërësisht? Ke, kemë blerësit. Me interesuj në amrat, po, po, jo, po, shtu... blerësit kemi nga diaspora, diaspora, po kemi edhe vendorë. Ka edhe vendorë që kanë blerë. Janë kohë që të mjaftushëm, kohë që edhe vendorë kanë morë. Të cilë preferojnë me jetu në... Po, po, kanë blerë, kanë po pagesat, kanë do me këste, do, do kanë edhe... Kërë që te vitin 2025, do t'ju dorëzohen qelësat. 2025? Fund viti 2025, dorëzohen qelësat. Sa ka zhatë prej ditës kërë ja keni njëzë? E di që ma herët ka, ka pas, po kur... Po, ka pas, po janë katër... Na, kemi vëllu kështë... Kërë e keni vendosë vincat për mi janë njëzë, prej atë. E kena, kena dykon 4 vitë. 4 vitë. 4 vitë e kemi që jemi të... Do me thonë, për të meritën, pa, pa në tërpremje, do me thonë. Për 6 vjetë me përfundu... Po, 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 i tërë kompleksi. Projekti, kompleksi. Po, në vitit 2025, kjo është funksionale, do tjetë e banushme me qytetare, me banore, ata që kanë ble, do të kënë mundësin të shjojnë. Këtë vend shumë bukë. Kjo që... Kjo pjesa poshtë, to, ne janë ndërtime të larta dhe ato, po. Janë, po, jo, keni mundësi me hip këto sipër dhe me shiku nga, nga lartë ata poshtë. Nga lartë ishe poshtë, po. Tash, pse jo, gjithë këto objekte ata janë ma... ma, e, ma tash, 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 këtë ka qenë mundësia financiare, do shta dykush, a kupton, këta kanë ta investitorë që kanë po këtë projekt, ta kanë qenë ma të fuqishëm, edhe e kanë mendu me po diçka që s'ko Prishtina. S'ka Prishtina. Që s'ka Prishtina, edhe kanë po. Ja kanë arritë. Ma herë të thatë se si metrë katërorë është objekti maj malë në Balkanë. Metra si lartësi... Lartësi ka, ka tash Shqipëri, ka po kastratit, 22 katë, po metra katërorë është tash për tash, alo është maj modhin në Balkanë. S'ka as Serbia, as Shqipëri, as Greqia, nuk kanë. Kjo, si përfaqë, që është maj modhin. Këtu jemi në qendër të qytetit, në një objekt kolektiv, ku ka shumë njerëz, ku ka dëndësi, ku ka zhurmë, jashtë, ku ka... Dhe në periferi kemi lagjet e ndryshme me shpi, me villat mira, me kështu. Ku është një dalimin e tjetumit në një objekt të tilë dhe në periferi, dikun... Dhe, cilat janë përparësit e tjetumit në një objekt ku janë mira njerëz këtu në po, në një kulm, që thonë. Në një kulm. Shkito, këtu unë për vete, vlas, që është lej, mendimet njërës dhe ka lej, unë për vete, kjo objekt, kjetë është këtu, më është privilegj, për shumë arsyrë, për shamu, e ke një, e ke, do të kesh një mini qendër tregtare, një qytetë e vogël është, që janë para po me gjithë shka deri në edhe një ambulatore, mini spital, që janë parapome, vesh, parashikohet me qenë. Gjithë shka... Pra po flasim këtu për një qytet të vogël, po, që është mini, mbranda... Po, një mini, mojnë nga mi dhonë lirësht një mini qytet që i ki gjitha. Mesatarja familje vjen 4-5 antarë. Po. Dhe kur ishen total, përfshirë zyrat e gjitha këtu, këtu mund të jenë 20.000 njerëz. Po 20.000, 30.000, mund të jenë asë një problem. 30.000 njerëz, po. Pra është një kompleks, banesor i cili është më i madh se sa Kaçaniku ta zon. Po, ka më shumë banor se sa Kaçaniku. Sa 2-3 sa dy qytete, do të thon, janë Kaçaniku, Honi e Lezit, po më shumë ka po, banor dhe në këtë atje. Po patjetër është ka si përfaqe të mëdha. Kjo pak e frikshme. Jo. Këto këta njerëz me hyn 30.000 vet në këtë. Ata s'kan me, a nuk kanë me i për një minutë. A kupton, njerëz devizin do hin marrë do ma vonë, janë, a kupton, në punë, në shkolla, lëvizin. Po ata që janë 15 ashensora, që s'ke asë një problemas. A më dhëshme nga folë pak për detajet e ndërtimi, të zëmë. Ky vinë që këtu është shumë i lartë. Vinë, shiko, ky vinë që kur jeni ullë, keni qitë projektin në tavolinë, apo ja keni nisë me vizatu projektin, edhe e nalë, kështu e ke po,
Pa, u akryhet kjo. Ai ke thonë vetë, bëhet kjo. Kjo punë, mos po hyrë për detë. Për shumë qytetar, ose për shumë biznesmen, a ka thonë, kjo objekt nuk bëhet kur. Zbahet. Kur. Mu ma ka thonë, jeni shumë gabim, pse ke fut, të ndohë kështu, të bëhet kështu, dhe ka bëhet lele, por unë, ajo s'më ka interesu, unë e kom pos idejnë, edhe e kom shumë i bindë, që kom u kry. Kjo që, për këtë projekt të dosh me morë pajisje, me porosi. Pajisje me porosi, qaj bjegë? Janë pajisje, në shumë, nga i të nga shalonat, për me ndërtu, këtë vejo, janë shalonat, skelet, liftat, to kronat që kemi këtë, janë porosit një vjetë me herët për këtë projekt. Për me u punu? Për me u punu, që kjo 120 meter, dhe se si jam inxinjer, dhe më flasë, janë ata i dinë ma detalet, por këtë kranë me vozit dhëtë me qenë pilot, jo kranjes i thjesht dhëtë me të posë diploma, janë bo atese, janë bo gjithë shka për me arri dhe i tu, edhe ka të folë zote dhe i sot s'kena posë në e këtë këtësi. As lëndum? Jo, gërvishë e gjonë atë bukle, po, atë e normale, po, ama na i fatë këtësi më dhe jo. Në ka rrë zote, se ka qenë pajisit e mira, siguria më dhe, edhe kemi ecë shumë mirë dhe si ka ardhë betoni këtu? Shumë e thjeshtë është se betoni, tash, pajisit bëjnë gjithë shka. Jo këtë objekt, në Dubai e ke po, që bëjnë njërës? Kjo është e vogël për Dubai. Po, janë pompat, kemi pompat e betonit që i vindosë në poshtë, pompa statike e thyrën. Këtu në majët kulmi vënohë një pompë tjetër që e shpëndonë betonin, po që nga poshtë vjen lërshë, është shpëndat, gjdo katë në rrënët. Shkonë si ki kroni, ajo ecë me katë. Shkonë lidhët në ashensor. Tak të cak edhe, kemi arrit asë një problem. Jo kjo tash edhe ma që në Dubai kemi e ka 100-200 katës. Nuk ke problem. Pajisë dhe bëjnë gjithë shka. A keni kërkesa me ardhë prej qytetarë, për njerëzë, me ardhë me pa, me hip? Vesh me pa Prishtinë? Na vinë student fakulteteve dërtimtarisë që vinë bëjnë vizita. Pa problem, do të me lemru, sigurin punë, me lemru menagerin, edhe mu i marë me bo vizita. Pa asë në problem. Me pa qysh? Po. Qysh ndërtu që a ka dhe ka, që s'ka asë në problem. A ka qene e fështirë, tash po flasë edhe ka, jo teknike, po flasë edhe ka ona financiare, ka ona, sepse dhjet që kemi pas kogja periudat fështira, jo pandemija, luftë Ukrajinës, gjithë shka. Luftë Ukrajinës, lejtja e çmimit të materialit, gjithë shka. Gjitha këto, kanë shkaktu këto pengesa financiare? Shumë, kam bëtë dam, tash po me që une jem shumë një njës, shumë falimderus për investitorë që nuk janë ndërzu. Nuk janë ndërzu se ka qenë një kohë shumë e fështirë. Me arritë këtë prekë. Do është ata do dalin me fitema, po pa fitema dinë ata mas mirë, veç deri me sot na nuk kemi pos asë një penges financim. Gjdo gjo që është bosh pagu me kohë, asë një problem se nuk. Ka qenë shumë korekt. A keni në plan në projekt tjetër të nxashëm në qytetin e Prishtinës? Kemi dërtu, kemi bo një projekt vetërnik, që ajo është financim zveqimi, nuk kam lidhje këtu me atë, ajo është të gunë që atje të spitali Amerikan, kemi ndërtu, jemi të bo një fabrikë qërës, ta shkemi fillu në Hantelezit, atje është, ka që është për maqenin kardiat. është për herë parë ndërtuar? Po, fabrikë qërës, Kosova s'ka pas para lufte, mas lufte dhe mi të ka qenë një vjetër kito kër i ka maru, kështu që nuk kishte fabrikë qërës. Zona ka qanin këtë honet dhe zhjet si zona, si zonë, historikisht zhjet që është guri gëlqerora, pjesa ju në kemi në hafton. Kështu që ideja më ka qenë kogja mote me bo një fabrikë qërës, po mësit nuk ishin, se është investim shumë i malë, edhe pa ta bo plonin një biznesit, pa ta fillu me ullumtu, me gjithë fonde, me financime, me banka, me kredia, kështu që tash kemi gjithë financimin, kena fillu ndërtimin, kemi bo porosijat e maqinave një kompanisë visronë për në banë, është na e njoftë në botë, na e rështirët, që janë
edhe konstruksioni metalik kemi më një kompani turke, edhe ata ja kanë filluar të bëjnë pregatitë, shu që menoj që mena 15 muje do të njohet të funksionë edhe fabrika Gëlqerës, për herë të parë, historikisht, që Kosova s'ko, Shqipëria s'ko, Macedonia s'ko, fabrika Gëlqerës. Po kam qef më këthy edhe njerë në filesat e këti projekti. Jo, sigurisht në spore është dashtë me prodhu projekte, letra, dokumente. Si e kam prit autoritetet, dhe me thonë, Komuna e Prishtinës një propozim për kët objekt? A kanë qenë skeptik? A ju kanë friksu një projektit e til? A kanë pas dyshime që mund të realizohet ose jo? Se si mund të ketë ndikim në qytet, në përgjithësi, në ujë, në energji, në rrugë, në kanalizim, gjitha këto? Jo, më me thonë njëri që kur janë ndru strukturat, ka një ka orë tjetëri, kur nuk kemi pas dhe i sëtë pengesa nga institucionet e Kosovës. Absolutin, është për qëdi. Edhe më vjen shumë mirë që kjo asë një penges nuk kam pas dhe i tash ki përret, që që i që shpeshe dhe vetë. Veqë nga kam përkrojë. Nuk kam në informat me djetë, nuk kam do në penges nga një institucionet tona, po qatë që kam posë mundësina kam përkro, po një toksat të të janë pagu, gjithë shka me projekte i bërëzën për mu, ka qenë gjithë shka okej, ka qenë shumë e mi pritë. Nuk ka posë një. Pytje në fundit e kam pratë kësaj teme, para se me diskutu detaje tjera, me vizitu pak. Ma i le ndërtime a hotelerijas? Merë është edhe merë hotelerijas. Ma i le të është ndërtime me umar, apo hotelerijas? Ku të flanë shpirë dhe ma shumë? Ma shumë, ma i le të është hoteli. Ndërtime është shumë e ronë. është shumë e ronë, aveç dhe ta ndërtu se din që e ditë. Sinë mos këtë ko, që është për shqive dhe veç është mungese punëtore, ngritje qmime, materialeve, është nërë, është shumë e shtirë. Ta është kush i përbalon, dhe e gjithmonë, ata që ja dalin sëtë. Se ma erët ishë shumë letë, ma erët ishë shumë dërtusë. Ta është... Ka njësë pak... Ka njësë më filtru, ta është. Ka më filtru shumë shpejtë. Me na një vit e dy, dhe njësë ata që janë taman dërtusë. Në ndimi jemë. Po thuj se edhe përfundaj ndërtimi, ma. Nuk është... Sërë që kemi shumë tokë, ta është, për me ndërtu në qytë. Do prishën vjetat, do marohen trejat, me ndimi jam, më këtën, do ketë nërë tërtimi së në alët kur, po, jo, me këtë vrullë në ma, u, që kam bo, nërme, do staknoj, ka paka, do t'jeva shalash. Falemderit për kohën, që të detaje, për këtë mundësi me ardhë, me siel shikuzve, një pamjet e tilë, të Prishtinës, të një qyteti, sa do me probleme, sa do me trafik të ngarkum, sa do i papasër, prap me një shpirë që nuk e kanë të gjitha kryqytetit e rajonit, nështëta për mu është njëni prej qytetit me shpirëtin matë ngrëtë që mundet me pasën. Ashtë të tamë, edhe pse në këtë nërë, na prap Prishtinë në dojmë, a pa në ngrej Prishtina, pa primë Prishtinë të punojmë, të fitojmë, të jetojmë tash, të që do me bo matë mire në duhet.